Përshëndetje të gjithëve. Është data 8 janar, jemi tek qendra vullnetare në Buqq. Dreka është gati, siç e shikoni. Janë gatuar thjerrza për drek. Thjerrza shumë shishme me 2-3 asortimente tjera, të cilat Shef Altini i ka qarë. Bravo Altin. Ke bërë një punë të jashtëzakonshme me çfarë i ke gatuar këtë thjerrza? Domate, qep, po. Pudra. Gjetë dafinën. Edhe dafinën, po pra se e pash. Edhe sa. Kjo është gjeti dafinës, kjo këtu. Bravo, Altin. Edhe, kjo është vetëm tenxherja e parë që ne kemi bërë. Tenxherja tjetër është akoma në zjarr. Do përgatitet. Po përgatitet. Do shpërndahet me këto vasketa që po shikoni. Të cilat, një pjesë e qytetarëve të pregu nga tërmeti do vinë t'i marin këtu. Ndërsa pjesa tjetër do t'ja shpërndajmë në përshpia. Do t'jemi një qik kujdesshëm sot, sepse është gjellë dhe mos ta derdhim apo jo Altin. Por këto vasketa janë apo stafat për gjellë, sepse vasketat e tjera janë më të gjata apo jo. Pra, me ato që kemi shpërndar makarona, për mish, për makarona. Okej. Okay. Është data 8 janar, dreka është gati këtu në Buqq. Vasketat do t'i mbyllim edhe do i shpërndajmë. Ju përshëndes gjithëve, ta bëjmë dorë. Ciao.